Që që këshu, ore? Gjokti. Ha. E ke, e, me, kemi një deklaratë për ty, që ti Zeni Shabani nga fshati i Njekajt, i kap gratë me zor. Po, i gënjeshtër kjo, ore. Kjo i gënjeshtër, ore. Ktheu këti! Kjo i gënjeshtër. Ate këtu, ktheu këti se të futa brenda. Po jo, mërti, Ktheu po këti, jep deklaratën këtu, po jo. Mërë qa thot ju? Ate këtu, ktheu këti, ktheu këti se të futa brenda. Po qa brenda? Jep, vetëm deklaratën jep. Po jo, është e vërtet, i kap gratë me zor? Po, se dha pernia. Është e vërtet. Se dha pernia, të Thuj pra të zot. Hajtë vejmë në pshatën, me Thuj pra të zot. Hajtë vejmë. Thuj pra të zot e për tokë. Për 100, 100, për atë 100, zotin, 101, 101, zot. Nuk i kap gratë me zor rrugës? Po, unë atë të bëhet jetë njeri, ashtu, unë ata, dhe, unë, janë, jetë dalë bërë në gjë, unë, Ferma që shikon rrugës i kap me zor? Po, se dha. Ferma që shikon rrugës i kap me zor? Hajde da posemi bashkë në një Ferma që shikon rrugës. Hajde da posemi një U hidhesh në grykët? Po. U heq pantallonat dhe u vete me vrap? Mo ma mor ti ashtu, unë vras veten. U heq pantallonat? Vras veten aty, unë vras veten U ashtu. heq pantallonat dhe u vete me vrap? Po. Unë vras veten more ti djalë. Ule kape tokën me e betohu. Ore jam, hajde vemi me S'kam punë lart, unë kape tokën dhe betohu. Mos më kap mua me to se jam polic. Ore ti do të Kap, thuj për këtë dhe. Do unë do ndihmoj ata. Thuj për këtë dhe. Thuj për këtë dhe. Jo, thuj për këtë. Hajde ikim me makinë lart. Jo, po hajde, jo, do. Thuj për këtë dhe. Hajde. Po do çok. Po me kam e.